Të gjithë besimtarët musliman nga dita e sotme kanë filluar agjërimin për muajin e bekuar të Ramazanit. Kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë, Zoti Skënder Bruçaj, ka uruar mbar shqiptarëve muajin e bekuar të Ramazanit. Të gjithë besimtarët musliman nga dita e sotme kanë filluar agjërimin për muajin e bekuar të Ramazanit. Kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë, Skënder Bruçaj, i uron mbar shqiptarëve muajin e bekuar të Ramazanit. Të nderuar besimtarë musliman shqiptar, kudo që ndodheni në Shqipëri, në tërëve shqiptarës dhe në mbar botën. Në emër të komunitetit musliman të Shqipërisë, por edhe në emër tim personal, kam kënaqësinë e nderin t'ju uroj gëzuar muajin e begat të Ramazanit. Nesër me datën 27 maj është dita e parë e këtij muaji të bekuar dhe njëkohësisht dita e parë e agjërimit për të gjithë besimtarët musliman anën mban botës. Ramazani është muaj i paqes, i solidaritetit dhe i mëshirës rinore. Ramazani është muaji ku dalin e pah vlerat universale humane të bujarisë, të mirësisë, të dashurisë, të respektit ndaj njëri tjetrit, vlera që simbolizojnë moralin e lartë shoqëror. Ramazani është një ftesë hyjnore për të gjithë ne, për të tërkitur në portën e mëshirës së pafundme të të gjithë mëshirshmit, një rrugëtim drejt edukimit moral e shpirtëror, drejt maturimit të zemrave, drejt fisnikërimit të ndjenjave, drejt njohjes së përgjegjësive tona në raport me krijuesin e gjithësisë, me veten, familjen, të afërmit dhe shoqërinë. Të dashur vëllezër dhe motra besimtarë, kudo që ndodheni në Shqipëri dhe jashtë saj, uroj dhe lutem përzemërsisht për të gjithë besimtarët musliman që devotshmëria, përkushtimi dhe sakrifica që do t'i shoqëroj gjatë këtij muaji të begat, krijuesi i gjithësisë ta kthejë në mirësi, mbarësi dhe paqe mbi të gjithë ne në familjet tona. Ramazani është një muaj veçantë dhe tepër i shenjtë për më shumë se 1 miliard musliman në të gjithë rruzullin tokësor. Agjërimi është një nga 5 shtyllat e Islamit. Është një akt që tregon bindje dhe devocion ndaj udhrave të Allahut, që kryhet me një shkallë të madhe përkushtimi, sinqeriteti dhe plot besimi, duke kërkuar mëshirën e Allahut, e kështu t'i falë gabimet, gjunahet dhe të ruhet nga dënimi i Zotit. Agjërimi është shprehje dashurisë së thellë për Zotin, e bërë me devocion të pastër, dedikim të sinqert për të qenë sa më afër Allahut.